Të nderuar të lëshikus, si që dini, unë jam Ilajm Zeka, nga fshati Abri e Drenicës, edhe në këtë javë më kanë detyru, do më thonë, më dhunëshëm Majlinda me qenë pjesë e misionit Mirash. Në rubriken kanë po e zedhë, mu apo Duda Balen. Dëti kam meqë, po në këtë rast të zedhë unë i Katilin. Arsua është sepse është pak ma rebel, kena shumë gjonat përbash këta, edhe është kështu paja gibudal i kategorisë time. Mimoza Kusarin. Është ma e prejme, është, dhe më thonë, ka shumë qëndrime të soja politike, cilat janë dhere dhe kënd të prafrëta me qëndrimet e mija politike, koroste që asni nuk pajtojmë, po. Nuraj Strefin. E kam shoqe edhe e një familjaresht, edhe për fatë keq janë një edhe burrin. Kam shak. Njërë absolute e kisha zjedh Edi Ramën, vetëm për një arsye se është larg ma i meqen, dhe më thonë ma intelektual, edhe e dyta është ma i prerë në vendimet e tia, nuk është hipokrit, politikan, dhe ajo që ka mëstej përmi më pëlqen të Edi Rama dhe të Donald Trumpi, është lufta e tyre e pa kompromis kundër disa mediumeve të cilat luftojnë me e shkatru shoqërinë dhe jetën individualit të njerëzve. Pa dëshim që Dafina Zeqirin e kam mikesh, ka jetu edhe ajo në Suedi, edhe e kam mikesh personale, më pëlqen shumë muzika dhe interpretimi i Dafina Zeqirit, por edhe Elvana Shtyllë. Normal që Leonora Jakupin e përzgjedh edhe për shkak të muzikës, edhe për shkak të personalitetit, edhe për shkak të qëndrimeve të saj, dhe unë mendoj që në zhanrin e muzikës, edhe Kosova, veçanërisht pjesa prej nga Leonora vjen, duhet të krenohet me Leonora Jakupin. Tash më kënë zonë ngushtë. Po në rastin konkret e preferoj Duda Balen. Sepse e kam ma ofër, dhe më thonë është ullë ofër meje, dhe politikisht kemi qëndrime shumë matë për afërta, se sa une me Blertën, që Blertën është pjesë e Partisë Demokratike, ndërsa unë jam deputet kështu këtu i se i pavarur, po Blertën e kam krytore të grupit parlamentar për integrime evropiane edhe kam shumë mikishë. Në të ndrejten, asë njënën së për njëfë, tajnën ma shumë e kam poja 2-3 herë, kështu që po e përzjedh tajnën, vetëm përshka këtë pomjës të soj fizike. Njërë absolute Dardan Muliqajnë, unë e mendoj që është nga deputet
më të artikulum të kuvendit të Republikës të Kosovës, ka logjik në fjalimet e ti, dhe edhe kur s'ka logjik, më pëlqen guximi jashtëzakonisht i madh i Dardan Mulliçaj, me i thonë gjonat ashtu qysh a i ndjen, qysh a i perceptan dhe qysh a i paraprakisht në zjerë konkluzione në bazë të dhënave ose informatave që a i mbledh. Në mënyrë absolute Ulpion Alamën e zgjedh, mendoj që është largë ma e bukur se Greta edhe mbi gjitha është 1 milion herë ma e menqur se sa Greta Duma. Ulpion Aloma është akademike, është tamam madam, kështu në gjitha kuptimet edhe është gru shumë zonjë. Tash ma keftof. Ferën nuk e një shumë veqedisi që tash ka pos dhe probleme dhe roja, po, nuk smuj mu prenoncu për asë njerë. Njërë absolute për shkak se duhet me rajt edhe për shkak se Naimi është gjelaz, po e përzidhë Naimin. Po de facto Mirien. Miria është nga personazhet jetës muzikore, cilëtun i kam taku dhe njën nga ofër, që merret vetëm me botën e saj, është një njeri që nuk merret me thashe theme, dhe Naimi dhe Miria, kushin njën nga ofër, janë njerës të mrekullushëm. Po, dhe më thonë, e zgjedhë njërë absolute Miria. Tani, normal që do e zjedhë Ganimet e Musliun, por edhe Albulenën, dhe më tonë, kam shumë respekt për Albulenën. Gonja ka ecë në politikë, është ngritë, dhe më tonë, një njeri pa kur farë përvoje që ka vinë parlamentin e Kosovës, po që është ngritë shumë lartë dhe e admiroj për energjinë e saj, për punën e saj, për angazhimin e saj dhe sidomos për kujdesjen e jashtë zakonshme që e ka Ganimetja për njerëzit të cilët i kanë humbë të dashurit e vetë gjatë luftës. Jo, unë mendoj se Enca nuk ka kurfar gjukë si seksi, po Shkenda Dubova është absolut, dhe më thonë gjukësit e saj janë sikur raketat amerikane. Njërë absolute me Luana Vjollcën. Sepse Luana për mua është një yllë, është njëri super pozitivë, dhe rallë gjenë një kombinim aqë të mirë që t'jesh edhe e bukur edhe e menqër. Gjithë shka është perfekte, dhe më thonë, Zote ka vizatu avash-avash kure ka linë Luana Vjollcën. Falënderit shumë ndëruar të lëshikus, këtu ishen përzidhet e mija, shpesherë shumë të vështira, dhe më thonë, me zidhë mes dë njerëzve që gotë dëtë i donë ose i respekton njësoj. Falënderit shumë, miru takofshim dhe shumë falënderit prej majlindes.